Από την Ιταλία δεν είναι αυτό. Ατιένονται σε ώρα λάθος. Situata tani jo shikon i vetë që nuk ka rrezikshmëri, duke parë dhe nivelet nga Përmeti dhe nga Memalej, që i cili ka filluar rënje e nivelit, shirat kanë pushuar, kështu që këtu mbas 8 orë do filloj dhe këtu rënje e nivelit. Ka një disa vorë se deti ka dalë të mëdhaja dhe bën tapë në fund që mos të iki ujtë në të zbarkojë. Me dhe atë nuk ka rrezikshmëri. Me i da një kemë marë masa si njësi, kretaj bashkisë sa po i largoj që këtu, një një shtabet e emergjensës, jam njoftuar të blektore që janë anës lumit për prakti, familjet që janë 10-15 familje që janë gjithmonë këta problem që janë 7 lumit, janë marë masa, kështu që po mendoj që nuk do të ketë në këto, dhe tani, në rrasë dhe flonë shirat lartë, lumi është plotë dhe mund të ketë në një problem. Në është që deri në fillimin e shirave vazdite, këj ujtë mendoj do të flojë rënja, dhe në torë, se 8 orë do ujtë nga me malejt viktu, kështu që nuk kapi nivellet nivellin, do të bjeri. Plus shu shisa është bosh. Aktualisht, cilë është nivellit? Nivellit tani është 6.70, ka një rritje që nga 10 dherë sot 3.20 m, edhe vazhdo në kohën, po me rritje të vogla.